Jeni zonë e mrekullueshme për zhvillimin e bujqësisë, të agrobiznesit, të agroturizmit, por ikosisht edhe për zhvillimin e industrisë, sepse jeni në kryqëzim të gjithë rrugëve që lidhin Shkodrën me veriun e Shqipërisë edhe me gjithë pjesën tjetër qendrore të vendit. Kjo fushat në ndimon për të taku me njerëzit, për të kuptu problemet, vëshirësit, qarë duhet zgjidhur më mirë, qarë duhet bërë më shpejt. Duke bërë këtë zgjedhje, pra duke votu për Gjok Leshin, jam i bindur që ju çlironi shumë potenciale që kanë qenë deri tani të fjetura për zhvillimin e kësaj zone. Ju do të bëni të mundur që ne të bëjmë shumë tepër për të mbështetë gjithë infrastrukturën tuaj, infrastrukturën e tokës dhe të gjithë bujqësisë, e cila është jetike për shumicën e familjeve tuaja, për të investuar më shumë për rritjen e gjithë pikave që kanë të bëjnë me grumbullimin e produkteve, që kanë të bëjnë me ruajtjen e tyre, që kanë të bëjnë gjithashtu me shitjen e tyre, sepse unë jam i bindur që kjo zonë mund të jetë një hambar i vërtet për të gjithë Shqipërinë, por duhet më shumë mbështetje nga ana e shtetit, por duhet edhe më shumë bashkëpunim i kryetarit bashkisë me qeverinë për të kaluar vështirësitë, pengesat dhe për diskutuar për gjitha projektet që ndihmojnë këtë zonë. Të votojmë për aleancën për Shqipërinë Europiane, të votojmë për zgjidhjen e problemeve tuaja të përditshme, të votojmë për frymën e bashkëpunimit dhe të votojmë për një transformim të plot të gjithë kësaj bashkie të re, që është një provë për Gjokën, po që është një provë edhe për ne, dhe që ne në bashkëpunim me gjithë ju do ta kalojmë me shumë sukses.